Miqtë të televizionit Scan, mirë mbrëmë, ja kur i takohemi në studio Intel, është e njëjtë 10 orë dhe si çdo të njëjtën në orën 20:30 do të takohemi bashkë me mua Brenton Kotori dhe kolegun e Scan Intel, Roel Korkuti. Mirë mbrëmë, Roel. Mirë mbrëmë, Brenton. Roel, pyetja jone për javshme, për çfarë do flasim sonte? Sot kemi vendosur të kemi një temë disi pra në kontekstin që ne jemi në situatën e krizës të çmimeve gjithçka, ndoshta duket pak tem luksi, por ne do flasim për pasurinë e shqiptarëve. Ose për mos pasurin, apo ose për të dyja, por gjithsesi kushdo, çdo kom, çdo popull ka një lloj pasurie sado që tjetë ajo. Si është ndarë, si është përbër, si shpërndahet pasuria, kush më shumë e kush më pak dhe çfarë në çfarë konsiston kjo pasuri, do të jetë do ta zbulojmë gjatë emisionit. Po mirë, do kemi përgjigje për pyetjen, për shembull, sa të pasur janë shqiptarët ose sa i pasur është shqiptari? Po, por mbetemi te koncepti mesatares. Pra, nuk do doja që në fund të emisionit na kërkohet secilit na kërkonte paratë e tij. Pra, nëse flasim për konceptin e mesatares, jo çdo kush e gjen veten. Dikush është më shumë, dikush më pak. Si dorën xhep e kuptojnë sa para kam, po. Po. Që ta kuptojnë sa ka tjetri, se ne jemi mësuar që bëjmë dhe llogaritë tjetrit. Po. Por gjithsesi lindin këto gjithmonë këto dilema të paktën ne jemi mësuar kur flasim për mesataren. Nga që jo çdo kush e gjen veten pa diskutim, dhe lindin këto pikpyetjet apo edhe akuza ndonjëherë, pra ku i keni gjetur këto shifra, nuk është kështu, nuk është kështu realiteti, ne pagojmë më pak, ne nuk kemi këtë pasuri e tjerë me radhë. Po në fakt ajo dalja e listës së pagave është një tregues sa të pasur janë shqiptarët, ajo që rrodhi të paktën të gjithë ata që mundën ta lexonin. Ta klikonin atë Excelin e famshëm, kuptuan të paktën kush i kishte gënjur për rrogën, edhe për pagën, edhe për pasurinë. Unë mendoj që nuk lista e famshme e pagave të paktën, se për pak bën dhe për vjetorin, mendoj që nuk i dha përgjigje pyetjes sa të pasur jemi ne, por i dha përgjigje pyetjes sa fiton tjetri, ai që sa fiton shoku, sa fiton i afërmi. Pra zbuluan pak a shumë sa paguën të tjerët. Por gjithsesi edhe aty ka shumë, pra lista mund të jetë sakt në vetvete, por mbetet ai në deklarimi, sidomos nga shumë biznese që në këtë realitet, pra edhe bizneset më dha që nuk i deklarojnë sakta pagat. Ama kishte edhe një frikë nga një pjesë, besoj e vogël e shqiptarëve, se mos bashkë me këto do dilin edhe llogaritë bankare. Edhe ekziston akoma ajo frikë, besoj, por gjithsesi mendoj që sistemi bankar është ndër më të sigurtit, por në realitetin shqiptar asgjë nuk është e sigurt, kështu që shpresojmë që jo. Po mirë, nga ku e nisni ju, Roel, për ta kuptuar sa të pasur janë shqiptarët? Kush është pika e fillimit? Kemi disa indikatorë, pra ose disa institucione që merren me tërsinë e pasurisë, pra që nga Banka e Shqipërisë, e cila ka vlerësimet e saj sa i përket depozitave, por edhe vrojtime periodike. Madje së fundmi, disa muaj më parë le të themi, ka dalë një vrojtim paraprak i pasurisë familjeve shqiptare, i cili kush na vrojton? Na vrojton. Na anketojnë. Edhe na vrojtojnë rrjedhimisht. Por që ka një bazë të mirë të dhënash sa i përket kësaj pasurisë që ne po flasim. Ndërkohë kemi edhe institucione ndërkombëtare që që i kemi. Pra Banka e Shqipërisë dhe institucionet ndërkombëtare mund të quajmë si burim? Po, në rastin konkret edhe në këtë puntat sot ne do të merremi kryesisht me dy ndër institucionet, që është vërtimi që unë fola i Bankës e Shqipërisë dhe raporti periodik e nxjerr për vit Credit Suisse sa i përket pasurisë në botë. Pra analizon të gjitha shtetet, vendet e globit, sa i përket pasurisë. Okay. Global Wealth Data Book, i cili çdo vit rreth muajve të vjeshtës, pak a shumë rreth fundit të shtatorit dhe tetorit, përditëson të dhënat sa i përket pasurisë. Mirë, rëndësi ka që Credit Suisse nuk e ka vetëm me ne, e ka me gjithë botën. Me gjithë botën. Këtë punën e vrejtimit, survejimit të parave që kemi në gjepë. Gjithsesi, thash, unë jemi të kaj koncepti famshëm masatarë, do ta rithem shumë herë, por parat, pra kur i ndajmë për frymë ose tregojmë pasurinë, nuk kemë patjetër vetëm individët, janë edhe bizneset, janë korporatat, ka shumë fluks paraj i cili nuk është i përqendruar, domosdoshmë vetëm tek xhepat tanë, Brenton. Kështu që është kudo, po
në një mesatarizim. Mirë, me çfarë do ta nisim? Do ta nisim pikërisht me Credit Suisse. Mhm. Dhe unë do doja të kalonim tek grafiku numër 1, po, i cili është pasuria totale e shqiptarëve. Shifra më duket e lartë. Çfarë do të thotë pasuria totale? Pra shuma e parave që kanë të gjithë shqiptarët bashk? Po. Vlerësohet në vitin 2021, pra përditësimi fundit që unë pola, pra është publikuar në vitin 2022, por i referohet vitit 2021. Dhe flet për 78 miliard dolar pasuri. Ndërkohë që nëse shohim edhe grafikisht ilustrohet qartë, në vitin 2020 ka qenë rreth 66 miliard dolar. Brenda një viti jemi më të pasur? Jemi më të pasur, pa diskutim se edhe pasuria shtohet, plus që kemi të bëjmë dhe me inflacionin shumë gjëra, me zhvlerësimin e paras, kështu që pa diskutim që kurba do jetë gjithmonë në rritje, nuk mund të presim që të ketë paksim. Plus që do të fusim, po të fusim dhe variablat të tjera, si kursi këmbimit e tjerë, do të bënim dhe më të vështirë, por ai 12 miliard që nuk është i çuditshëm. Po mirë, se do me thënë, është pyetja e durë në qofë se unë pyes, a jemi më të pasur, apo kemi më shumë para, pavarësisht se sa të pasur jemi, pra se çfarë mund të blejmë me këto para? Ne... A blejmë më shumë gjëra me këto 78 miliard, apo blejmë po aq gjëra sa ç'blinim vjet? Mendoj që për te rritjes së pasurisë në terma real, pra që do të fusim edhe normën e inflacionit, në do të shohim edhe më vonë, pra do t'i marim pak gjërat me radhë edhe për audiencën që t'i kuptoj më mirë, ai 12 miliard që shtes, pjesa më e madhe, 80% ose ndoshta diçka më shumë se 80%, është rritje jo reale, pra rritje nga fryrja e vlerës pronës. Pasi në rastin konkret Credit Suisse nuk mat vetëm pasurinë financiare, por mat edhe asetet. Edhe asetet. Dhe aseti më i madh në rastin konkret janë pronat e paluajtshme. Dhe nga i 12 miliard që ne shohim që është ekstra shtesë krahasuar në një vit, 9.5 miliard vin vetëm nga pronat. Pra i 80% që unë fola. Atyre, kemi po të njëjtin apartament, por i është rritur vlera në para. Po, i është rritur vlera në kohë edhe për shkak të rritjes së ndjeshme të çmimeve në tregun imobiliar. Por besoj që atë pjesë do ta shohim pak më vonë. I marrim me radhë. Ndërkohë unë doja të kaloja më shumë tek grafiku i radhës, ku shohim pasurinë mesatare për frym. Pra ai 78 miliard që i ndar në bazë të numrit të popullsisë. Po edhe këtu do hynim tek ai diskutimi, a është 2.8 milion banor popullsia e Shqipërisë apo jo? Te censusi prap. Credit Suisse pa diskutim nuk ka zgjidhje, do i bazohet shifrave zyrtare, që është 2.8 milion që. Gjithsesi po ta pjestonim do dilte një pasuri rreth 35.529. Pra po marrim rreth 35.000 dollar për frym. Pra nga ai 35.000 dollar që po i thjeshtoj, pra po i heqim pa këto presje dietore, rreth 30.000 dollar është pasuria në prona, në asete, dhe rreth paka shumë rreth 5.000 dollar është pasuria reale, pasuria financiare. Po themi rroga. Rroga, remitanca, pensione, të ardhurat tjera, nga dhënia me qira. Pra... Mirë, shiko, është logjike, sepse, për shembull, një apartament që kushton 120.000 euro, po marrim në rastin e Tiranës, ku jetojnë 4 persona, po ta ndash i bie 30.000. Nga ana tjetër, rroga mesatare së cilit për këtyre 4 personave, dy prindër dhe dy fëmijë adult, po themi, është po aty te 5.000 dollarësh në vit. Po në vit, kurse kjo nuk është pasuria vjetore. Kjo është pasuria në total që kanë pasuria pra që ka sot një dikush që mund të ketë 30 vjet që punon. Pra, nuk duhet të thonë të njëjtën gjë. Po, nuk janë vetëm të ardhurat vjetore, janë totali. Dhe ndërkohë, nëse shohim të zbërthyer, pra në rast se do të flisnim, po e them me pak fjalë, vetëm pasurinë financiare është rreth 5400 dollar për frym gjatë 2021-shit, gjatë vitit 2020 ishte rreth 4560 dollar për frym. Pra kemi të bëjmë një rritje rreth 850 dollar për frym në harkun e një viti të pasurisë. Po në rast se këtu do i rikthehemi asaj pyetjes tënde që a blejmë më shumë me këto para që kemi, nëse do të fusim edhe efektin e inflacionit, nuk besoj se blejmë më shumë. Dhe nuk besoj se vlejnë më shumë këto 850 dollar më shumë që ne kemi pasuri. Ndërkohë sa i përket pasurisë në si asete, kryesisht prona, e tham, është ngjitur nga rreth 26.500 dollar për frym që ka qenë, është ngjitur në rreth 31.000 dollar për frym.
Pra kemi të bëjmë një rritje të ndjeshme. Dhe ndërkohë shohim që pesha, sa i përket prap në rast se do ndanim këtë peshën e pasurisë jo financiare krahasuar me atë financiare, do të shohim që është rritur krahasuar me vitin e kaluar pesha e pasurisë jo financiare. Pra në totalin e asaj që ne kemi, vërtitet rreth 85%. Po dhe atë do ta shohim më vonë. Ndërkohë unë do doja të kalonim tek grafiku i rratës, i cili është grafiku numër 3, sa për të bërë një krahasim se kushdo mund ta shohë atë 35000 dollarshin, e gjen apo nuk e gjen veten është tjetër gjë, por në fund fundit nuk është se do kuptojnë diçka. Ndërkohë që në rast se e krahasojmë me mesatarin global, unë them se aty mund të kuptojmë diçka. Pra, tham që është rreth 35000 dollar, ndërkohë që mesatari global është rreth 87000 e 489, po rreth 87000 dollar për frym. Që do të thotë që krahasuar me mesatarin global, pasuria e një shqiptari financiare jo financiare asete, pra përfshir çdo gjë që ne tham, është rreth 2.5 herë më e ulët se ajo që ka që ofron gati bota për gjysmën. Po ti marrin. Po edhe më shumë, pra me mik do të thoshim gati për gjysmën. Pasi nuk është rreth 2.5 herë. Kështu që mendoj se ky grafik ose këto dy shifra e sqarojnë pak më mirë atë që ne po duam. Pra për shembull, unë në mendjen time për kthej këtë, sikur shqiptarët futen tek 25% që më i varfër i botës, kështu i bie. Pak a shumë. Qose mesatari është 87 dhe ne jemi gjysma e mesatarës, bie jemi te 1/4 më e varfër. Po, dhe duhet kemi parasysh që mesatarja edhe në rastin e botës ka vende shumë të pasura të cilat kanë nivele shumë më të larta të pasurisë për frym, po ka edhe vende shumë të varfra. Sure. Dhe besoj që një pjesë e madhe vendeve janë edhe më të varfra se ne, kështu që mesatarisht, po themi, jemi po mesatarisht pjesë të 25% që i qytetarëve të botës më të varfër. Pak a shumë po. Ndërkohë, në rast se do ta shohim se Credit Suisse, unë e thash, bën një në analizën që bën në mënyrë periodike, e vlerëson edhe sipas shtresave të ndryshme. Dhe shohim që në rast se do ta shihnim sipas niveleve, kuptojmë që rreth pak më shumë se gjysma e shqiptarëve, ose rreth 55.5% ka një pasuri prej përfrym rreth mes 10000 dhe 100000 dollarëve. 38% që unë mendoj që nuk janë pak. Pra thuaj se 4 në 10 individ kanë më pak se 10.000 dolar, pra nuk kanë as pa të pronën, se një pronë që vlen më pak se 10.000 dolar, nuk besoj se, pa çka se është ndarë dhe me pjestarët e tjerë të familjes, nuk besoj se edhe në qarqet më të varfra të Shqipërisë, nuk besoj se do gjendeshin në atë fashë. Zyre se ke një makinë dhe s'ke asgjë tjetër. Asgjë tjetër. Para në bankë jo, por as pjesën tjetër. Ndërkohë që rreth 6.4% e popullsisë vlerësohet sipas Credit Suisse, që ka një pasuri mes 100.000 dhe 1 milion dollarëve. Okej. Ndërkohë aty nuk dallohet, pasi është një pjesë shumë e vogël e tortës. Është 0.1% e popullsisë ose themi më saktë, më pak se 0.1% e popullsisë, po nuk është as 0, nuk e kalon as 0.1%, ka më shumë se 1 milion dollarë. Pasuri totale, pra edhe pasuri financiare, edhe pasuri jo financiare. Sa është zërë kjo pjesë në shifër, po themi, 10.000 banorë në Shqipëri, sa i bje? Shumë e vogël, diçka i ngjashëm, edhe më pak, ndoshta. Por, gjithsesi, unë mendoj që edhe kjo paraqitje grafike tregon pak a shumë edhe atë nivelin e pabarazisë që ne kemi. Ndërkohë që nëse do t'i referohesha edhe një të paktën një publikimeve periodike të Agjencisë së Sigurimit të Depozitave, ku tregohet niveli i depozitave, pra vlera e depozitave sipas niveleve të ndryshme, ne shohim që rreth 4% e shqiptarëve ka më shumë para se pjesa tjetër, ose ta thjeshtojmë edhe më shumë. 1 në 24 shqiptar ka më shumë para në bankë se 23 të tjerë të marrë së bashku. Dhe ndërkohë që ky grafik ndoshta e tregon pak atë nivelin e pabarazisë, këto shifrat e tjera që unë po i referohem që janë edhe zyrtare pasi janë fiks ato paratë që kemi në bankë ne si shqiptar, e tregojnë edhe më qartë këtë
pa barazin që po flasë. Po më qartë se kash. Ndërkohë që rikthehemi pak a shumë tek fabula e, e pasurisë shqiptareve që e tregojnë pak a shumë të gjitha shifrat. Sado që ne t'i kryqëzojmë çdo gjë, tregon pak a shumë të njëjtën gjë. Që shqiptarët kanë pronë apo nuk kanë para. Se ndërkohë që themi që 85% e pasurisë sonë është në prona. Pra, parati kanë bërë prona, po themi. Është ajo ëndra, më pas ajo... një shtëpi të gjithë, të cilin më pas shtëpinë vet. Po, po janë dhe këto hahajt shtëpia, thonë. Thonë ndo njëherë në zhargon. Pra, jo çdo gjë përkthehet në mirëqenie. Dhe për më tepër do të thosha që një pjesë e madhe dhe nuk i shfrytëzojnë ato pronat, por atë pjesë do ta zgjeronim edhe më shumë. Gjithsesi, grafikisht këtu shohim që ajo që thash, pasuria jo financiare me pasurin financiare, është ndarë rreth 31.000 dolar ajo jo financiare me rreth 5.400 ajo financiare. Ndërkohë që ky është viti 2021, grafiku i parë tregon vitin 2020. Shohim që ka një diferencë të vogël, dhe në rast se kjo është në terma absolut, pra si është ndarë ai 35.000 dolarshi. Në rast se ne do ta shihnim në terma nominal, do të kuptonim që ajo përqindja që unë po thosha ka një ndryshim të lehtë. Pra, cili është ndryshimi? Pra, në rast se shohim pasurinë jo financiare në vitin 2021, është rreth 85.2%. Ndërkohë që në vitin 2020 ka qenë 84.6% e totalit. Pra, mirë. Në harkun e një viti, pasuria që shqiptarët kanë është prirur më shumë drejt aseteve dhe jo drejt asaj financiare. Pra, asetet kanë marrë më shumë pesh drejt totalit që ne zotrojmë, letë themi. Prap, jemi aty, në qëfë se shojmë si raport të përgjithshëm. Po, jemi në nivellet të përgjithshme, po kushdo pret që të pakten në disa aspekte të ketë përmirësime. Por gjithë si kjo vjen edhe nga to kurba e tregut imobiliar. Dhe nga anë tjetër, në rast se shohim, rikthehemi ati vërtimit që unë po thoshja të Bankës Shqipërisë, sa i përket pasurisë familjeve shqiptare, do të kuptonim që unë po thoshja 85% e pasurisë familjeve është prona. Është e bllokuar. Është e bllokuar. Nuk e përdorim dot për ditë. Përdorim vetëm 15% të pasurisë. Po. Edhe mund të shfrytëzohet, po pak janë ata që shfrytëzojnë dhe atë do ta shohim. Por ky grafik që i referohet vërejtimit të Bankës Shqipërisë, këtu dua të bëj një saktësim, i referohet viteve 2019. Pra është përpara periudhës së krizës, edhe të pandemisë, por edhe krizës së çmimeve pa diskutim. Shohim që pasuria reale, të paktën siç e ndan Banka e Shqipërisë, ku përfshihen prona, mjete, sende me vlerë, është 93% dhe pasuria financiare vetëm 7%. Tani kur themi pasuri financiare, ti po më thua që janë parat që ne kemi në bankë të deklaruara dhe që i përdorim për transaksione të ndryshme. Po. Po ato parat që mbajmë poshtë dyshekut, kemi si i masim apo vetëm mund të hamendsojmë? Edhe këtu do doja të bëja një saktësim. Në rastin konkret, vërejtimi i Bankës së Shqipërisë është bërë në formën e një anketimi. Pra, i është lënë në dorë të lirë qytetarëve të anketuar, dhe në fakt nuk janë pak, janë rreth 2200 familje të anketuara. I është, duke qenë se është anketim, po diskutim, është vullneti i lirë gjithë secilit të deklaroj sa para ka mënjan, i ka poshtë jashtëkut, apo i ka në bankë, është tjetër gjë, po secili deklaron ato paratë që ka. Secili deklaron vetë vlerën e pronës, pra nuk është se do të shohim çmimet e referencës apo kontratën e shitblerjes së pronës apo rivlerësimin për të kuptuar sa vlen prona, por secili e thot vet pak a shumë atë që mendon. Ka qenë anonim ky anketimi? Anonim supozohet të jenë të gjitha anketimet brenda, por se vështirë të tregoj shqiptari po, sa këtë do të thoja. Po se tha anonim. Po, plus që në rastin e këtij anketimi pyeten edhe sendet me vlerë, pra bizuterit, makina, shumë gjëra të tjera. Dhe po në një anë, pra ndërkohë që kjo është ana negative e anketimit, pra kur flasim për cilësinë e dhënave, saktësinë e dhënave, vetë deklarimit, ka edhe një anë pozitive, që këtu përfshihen edhe ato që nuk reflektohen në shifrat zyrtare. Kuptoj. Që jashtë informaliteti ose në rastin e pronave, gjë më thjesht, pronat pa letra. Po, dhe nuk janë pak.
le themi, o të palegalizuara, të cilat nuk kanë kaluar, nuk reflektohen ende në shifrat zyrtare. Kështu që në rast anketimi, këto lloj pronash, asetesh e të tjerë reflektohen. Pra, duke qenë se kemi dy anë të kundërta të medaljes, unë personalisht prirem t'i besoj, ose të mendoj që ka një marsh të ullët gabimi. Do vazhdojmë me grafikët e tjerë, Roel, po ta bëjmë një pauzë të shkurtër dhe rikthehemi me një herë publicitet. Mirë, rikthehemi edhe një herë, jemi në studio Intel, po flasim sonte për pasurinë e shqiptarëve. Roel, do ta vazhdojmë aty ku e lamë. Po, jemi tek shpërndarja e pasurisë totale për një familje. Pra, unë e thash, jemi 93% është pasuria reale, pra prona mjetës ende me vlerë, rreth 7% pasuri financiare, pra para, le të themi. Janë në bank apo janë në tjetër vend, tjetër muhabet, e sqaruam që është në formë anketimi, kështu që nuk ka rëndësi, po këto janë para, vetëm 7% janë para. Dhe ndërkohë, në rast se ne do t'i shohim të dhënat edhe më në detaj, do të kuptonim që pjesën më të madhe të totalit, pra të kësaj tortës, në rast se duhet të zbërthenim edhe më tej, 70% i zë vetëm banesa kryesore, pra shtëpia ku ne jetojmë. Dhe 93% e shqiptarëve e zotrojnë banesën ku ata jetojnë. Pjesa tjetër pastaj rreth 5% pak a shumë pjesa tjetër jetojnë me qira, po ka edhe një fraksion shumë të vogël që janë të pas 3. Mendova se ishin më shumë se 5% që jetojnë me qira. Ndoshta perceptimi jon i përgjithshëm e thot këtë, por këto janë flukse pra të tranzitore, pra ose student ose punëtor sezonal, që lëvizin nga kryesisht drejt Tiranës, por që familja tyre, bërthama e tyre familjare, jeton në vendin e origjinës dhe në shifra ose në anketim, rezulton që jeton në Albanisë. Ndërkohë që ky studenti ose punëtori sezonal nuk i bie rastit anketohet, pasi as nuk figuron tek kampionimi ku shkojnë derm-der në rastin konkret Banka e Shqipërisë ose Instituti i Statistikave për të bërë anketën. Dhe në rast se 70% e pasurisë së familjes shqiptare është banesa kryesore dhe 93% e familjeve kanë kanë të tyre banesën kryesore, deduktojmë që rreth 65% e totalit të familjeve shqiptare ose totalit të pasurisë së të gjitha familjeve është banesa kryesore. Ndërkohë, sa i përket pjesa tjetër, makina, bijuteri, edhe te makina do të ndalë. Celulari quhet? Nuk besoj se quhet, po ose ndoshta hyndet e sendet me vlerë, nuk e di. Ka celular që kushtojnë më shumë se një bijuteri. Po. Po unë besoj që në rast se shohim anketimin, shifrat tregojnë që pasuria financiare në vetvete fiksohet në rreth po e thjeshtoj në euro. Fund ditës dhe me euro i kuptoj më shumë. Euro, dollar, më mirë se lek. Sidomos kur vjen fjalat e gjëra me vlerë ose gjëra me vlerë nominale të lartë, në valutë ne i kuptojmë shumë më mirë. Fatkeqësisht. Dhe pasuria financiare sipas këtij vërtetimi të Bankës së Shqipërisë, fiksohet në rreth 2500 euro. Ose 0.3 milion lek, por këtu jemi te parimi medianes, jo i mesatares. Dhe këtu duhet të sqaroj që mediana është një parim tjetër për të gjetë vijën e mesit, por përdoret më shumë për të ulur pabarazinë. Pasi duke qenë se e shpjeguam që pabarazit në edhe në sidomos në vendin ton është e lartë, atë e tregojnë edhe indikator të ndryshëm, pra për ta thënë edhe më shkoqur. Sa më thjesht. Sa më thjesht, po. Në këtë raport të Bankës së Shqipërisë ne shohim që në të gjithë indikatorët thuajse mesatarja është thuajse 2 herë më e lartë se mediana. Në rast se ne çfarë do të thonë? Do të thotë që pabarazia është shumë e lartë. Pra në rast se po marr një shembull, pra kemi dy extreme, shumë të pasur dhe shumë të varfër. Po. Pra në rast se me konceptin e mesatar ose më sakt, në rast se me konceptin e medianës, pasuria e një familje shqiptare ose ata vetë vlerësojnë në diçka më pak se 6 milion lek, përfshirë dhe prona dhe shumë gjëra të tjera, sipas konceptit të mesatares është rreth 8.5 milion lek. Dhe e thash që kjo mediane e tregon më sakt realitetin e pikës mesit. Dakor, qëndrojmë këtu. Kështu që në këto kushte mendoj që prona është realisht diçka që duhet marri më shumë vëmendje, paktën edhe sa i përket këtij diskutimit ton sot, sa i përket
pasurisë familjeve shqiptare, duke qenë se kjo torta këtu e tregon më së miri. Dhe në rast se kalojmë te grafiku i radhës, këtu kemi bërë një kalkulim të prafërt, pra është kryqëzimi shumë shifrave, sa i përket vlerës së pronës së familjeve shqiptare. Ku është e përfshirë banesa kryesore dhe pronat e tjera. Por unë nuk do doja ta zbërthenim se do e bëni muhabetin diskutimin shumë të gjerë, ndoshta të pakuptueshëm. Jo, do po, bëjmë thjesht. Ta bëjmë thjesht. Dhe rezultati tregon që pasuria e familjeve shqiptare ose vlera e banesës kryesore të familjeve shqiptare fiksohet në rreth 42 miliard euro ose 41.8 miliard euro. Pra e gjitha banesave që kanë shqiptare? Banesave kryesore. Po. Ndërkohë që aty janë pronat e tjera, pra që mund të jenë toka, shtëpi dyta e tjera, magazina, garazhe, e shumë të tjera, rreth 16.1 miliard euro, që do të thotë që totali i pasurisë ose i pronave të shqiptarëve, le të themi, ku përfshihet dhe apartamenti kryesor, ferma bujqësore e tjera, totali është rreth 58 miliard euro. Pra, paka shumë në këto shifra vërtitet, le të themi, pasuria imobiliare e patundshme e familjeve shqiptare. Gjë që sipas këtij kalkulimi është dhe e përafërt me ato shifrat që ne folëm të sa i përket Credit Suisse. Pra në një farë mënyrë ky është testi që vërteton ose i afrohet për vërtetueshmëri raportit nga Credit Suisse. Po, po edhe në rastin e Credit Suisse pa diskutim gjërat që ne thash nuk janë të sakta, merren disa indikatorë. Ka një marsh gabimi. Po. Jo se është marsh gabimi, po më sakt për arsye sepse kurizohen indikatorë të ndryshëm, të cilët gjithë secili ka plus minuset e veta, siç e tham dhe për anketimin. Dakor, por ama ka... për orientim ne na ndihmon që të kuptojmë këto shifra që kemi provuar. Po, ky është qëllimi, që pak a shumë dhe të orientohemi. Ndërkohë, sa i përket pronave të tjera, ne shohim që si janë të përbëra, pra ato që po thoshim, jo është diçan, jo garazh dhe të tjera. Shohim që pjesën kryesore të pronave të tjera, rreth 71%, është tokë. Pra, tokë, tok, trual. Trual, më saktë. Normal, se kanë marrë gjithë shqiptarët atyre të lindur para 90-s, kanë marrë tokë falas në shteti. Me 7501. Po, edhe kjo besoj, po... Edhe që si u hymë punë kuptimin që e lënë aty. Se për të punuar se punojnë. Ndërkohë që shohim që rreth 8% janë shtëpi të tjera. Shtëpi pushimi, shtëpi të dyta, shtëpi që i japin me qera. Po, rreth 12% janë ferma bujqësore. Po. Pra, këta janë ata që tokën e punojnë edhe e përdojnë, e shfrytëzojnë. Pra, në rrasin konkret e 12% që unë besoj që është të aseti i shfrytëzuar, duke që nëse kanë gritur ferm, pa diskutim që e shfrytëzojnë. Rreth 5% ndërkohë është në formën e dyqaneve. Po, ambient tregtar. Ambient tregtar, cilët jepen me qira. Pra, edhe në rastin konkret, shfrytëzohen. Po. Mund të shfrytëzohen dhe si biznes familjar. Po. Por, 5% është në formën e dyqanit. Po, aty shohim që pjesën më të madhe, zajo e kuqa, është tokë. Dhe a shfrytëzohet, a nuk shfrytëzohet, pastaj, është diskutim tjetër, po duke qënë se ajo bluja e fermës që ne diskutuam me të kuqen kanë një diferencë ndjeshme, unë mendoj se një pjesë e madhe edhe nuk shfrytëzohen. Nuk shfrytëzohet, ama është tokë e xhanun. Është tokë e xhanun. Dhe e tregon shumë mirë torta, besoj që është tokë e xhanun. Ndërkohë, në rast se shohim grafikun e radhës, kuptojmë që si shfrytëzohen, pra kjo që ne po flisnim. Po. Si i shfrytëzojnë këto pronat e tjera? Të gjitha këto që sapo pa folëm ne. Po. Për çfarë shfrytëzojnë? Dhe realisht ky grafik më ngre shumë pikë pyetje. 43% e përdorin si biznes familjar. Pra kushdo që ka atë biznesin e vet familjar, mund të jetë një ambient tregtar, dyqan, mund të jetë një punishte ose mbjellin tokën me jonç për shembull. Ose mbjellin tokën dhe shumë tjera. Po 43% përdoret për këtë qëllim. 32% prathuajse 1 në 3 përdorin shtëpi pushimi. Po, qartë, pra, qartë. Për të pushuar. Se mund tjetë dhe një shtëpi që të kalon gjyshi dhe ti shkon vetëm njërë në muaj ose shkon në verë ose në dimër, po, që në cika. Ndërkohë që me qëra e kanë dhënë vetëm 8%, 8%. Që është realisht e çuditshme.
rreth 4% e kanë dhënë për përdorim falas, vetë njohur të afër e më radh. Me akt dhurimi apo po. Ose edhe 13% e kanë lënë bosh fare. Po. Pra nuk shfrytëzohet as pak. Po në rast se po do e heqim këtë pjesën e 43% që është biznes familjar, shohim që thuajse gjysma nuk përdoret ose prap edhe shtëpia pushimit realisht mund përdoret për qef, po nuk është se do të prodhoj para në vetë. Po mirë, a ka shansi që tek kjo copa e tortës që thotë asetet të lëshuara me qira, të jetë kaq e vogël 8% sepse në fakt ne nuk i deklarojmë. Po. Pra ne nuk pranojmë të deklarojmë që e kemi dhënë apo e kemi marrë me qira, sepse na hyn në hise shtetit të merë taksën. Po, kjo 15%. Po, dhe kjo është dilema. Po, pse t'ja japim shtetit ajo, qytetar? Po, disa gjëra besoj duhen paguar, Brandon, dhe pa paguar taksat, besoj se ecën për para. Por... Dakord, po, kur taksat janë, që, se të bëjmë qik debat, kur taksat janë iracionale, si në këtë rast, është i bje më shkurt, po të mos i paguash. E, pa diskutim që askush nuk e qep të paguaj taksat, më ndojon. Askush ndër ne, pavarësisht pasurisë që mund të ketë, ardhurave që mund të ketë, bindjeve ideologjike e të tjera, Askush në fund ditës nuk do të paguaj taksat. Po ma lejove, do të justifikoj shqiptarët që nuk i deklarojnë të qera, me një thënie të Thomas Jeffersonit, i cili thotë, kur një ligj është i padrejt, na lind detyra që ta shkelim ligjin. Unë në rastin konkret me Thomas Jefferson, po edhe me ty, pa diskutim që nuk kam replik, por nga ajo aty kuptojmë që po. Sepse edhe... e themi sepse perceptimi është që ata që japin shpimin e qira janë më shumë se sa 8%. Ose e thënë ndryshe, pra do duhet ishte aty një shifër më e lartë se 8% tek apartamentet e lëshuara me qira. A shumë e ndëdon. Pra, sidomos tani, se ndërpreva prap që këto shtëpitë pushimit ka dalë dhe moda, se kemi mësuar pak nga interneti, që i japim me Airbnb ose me Booking. Kështu që po, kjo është një mod e re. Do duhet ishte pak më e lartë ajo. Po, por kjo është viti 2019, nuk besoj se moda Airbnb-s kishte hyrë në Shqipëri. Ndoshta kur të bëhet, kur të vi vrojtimi përfundimtar, se kjo është para prak, mund edhe të reflektohet në shifrat e 8% që në të shohim edhe më të lartë. Pavarësisht se kjo pjesa e mos deklarimit, unë i qëndroj që shumë pak, ose shumë pak, një pjesë shumë e madhe nuk e deklarojnë atë pronën që kanë dhënë me qira për arsye taksash, edhe do mos do të shkon mendja që as kur anketohet, nuk do të deklaroj atë. Pavarësisht se është anonim ai anketimi. Gjithsesi, për të ndëtur të tregu imobiliar, këtu kemi bërë një paka shumë një kalkulim të parafërt të vlerës e një banese në Tiranë. Kjo është interesante. Pse? Sepse e folëm që prona është aseti jonë kryesor, ose aseti kryesor i familjeve. E shfrytëzon, nuk e shfrytëzon, tjetër gjë. Por tregon pse realisht është rritur pasuria shqiptarëve. Kemi marrë Tiranën sepse tashmë dihet jeton një pjesë e konsiderueshme e popullsisë, pak a shumë e përqendruar jo vetëm ekonomia, por edhe flukset demografike drejt kryeqytetit, por edhe për shkak të veçantisë që ka tregu imobiliar. Dihet që Tirana është më e shtrenjtë se vendet e tjera, me përjashtim të zonave elitare, bregdetare. Dhe këtu shohim që në rast se një apartament në Tiranë në vitin 2021 vlerësohet pran rreth 100.000 euro, le të themi, në vitin 2013, po njëti apartament vlerësohet në 62.000 euro. Kjo bazuar në indeksin Fisher të Bankës Shqipërisë, që matë rritjen e tregut imobiliar të banesave ndër vite. Banka e Shqipërit e matë me 6 mujor, por gjithësi në rrasë se e aplikojmë këto indekset ndër vite, kuptojmë që kjo do të ishte trajektoria. Por këtu duhet të qarojë që nuk është i përfshirë vitit 2022. Dhe në vitin 2022, akoma nuk kemi shifra plotësisht të sakta, tregu imobiliar ka pasur luhatje të mëdha. Trendi kuptohet ama. Po, tendenca është e qartë, por thjesht sepse kur themi 2021, pra kur kemi 2021-shin, kuptojmë që të paktën dy momente të mëdha, siç ishin
tërmeti edhe pandemia e që reguluan goxha tregun e mobiliar, dhe këto të dyja të paktën si fenomene i kemi të përfshira tek analiza e vitit 2021. Po, për një nga deformimet, do thosha, të tregut imobiliar të paktën sa i përket çmimeve, ka qenë pa diskutim kriza e çmimeve, dhe kriza e çmimeve një nga sektorët që ka prekur më shumë ka qenë pikërisht e materialeve të ndërtimit. Dhe që për 2022 mund të jetë dhe më e lartë se sa 100 mijë euro. Po. Pra, ndërkohë që është saktë të themi që në 2021-shin, ndërkohë që në 2021-shin një apartament që kushtonte 100 mijë euro në Tiranë, në 2013-ën kushtonte 62 mijë euro, nuk është e njëjta gjë si të themi që ndërkohë që një apartament në 2013-ën kushtonte 62 mijë euro, sot kushton 100 mijë euro, pasi kushton më shumë se 100 mijë euro. Dakor. Kështu që thjesht për këtë pjesë do doja të isha i saktë. Dhe ndërkohë shohim që një rritje të madhe ka pasur edhe nga viti 2020 në vitin 2021, e madhe, rreth 8000 euro. Po, e madhe. Por nuk është pak. Dhe në rast se i rikthehemi atë diskutimit të familjeve, aty mund të kuptojmë që në harkun e 8 viteve, vlera e pronës ose marrim edhe më thjesht banesës kryesore të familjes shqiptare ose familjes që jeton në Tiranë, është rritur me rreth 38000 euro. Dhe në rast se do ta pjestoni me të gjithë anëtarët e familjes, rreth 3.7 anëtar mesatarisht ka Tirana dhe Shqipëria. Paka shumë me plus minus e gjëra të vogla, rreth 10000 euro për frym. Okay. Në harkun e 8 viteve është shtuar pasuria jon ose pasuria atyre që jetojmë në Tiranë. Për të qenë më të qartë. Vetëm nga banesa. Vetëm nga banesa. Pra, në rastin konkret po flasim një banesë kryesore në Tiranë, nuk i po llogarisin pronat e tjera apo qarqet e tjera të vendit. Ndërkohë që tani do doja të kalojmë në një pjesë që është shumë interesante edhe për shkak të retorikës që ne kemi në përditshmëri, pra të vlerës makinës. Tregon dhe Barsaleta sa i përket makinave në Shqipëri, markave të ndryshme që shqiptarët i kanë fort për zemër, të huajve që vinë në Shqipëri që shohin marka luksi, por ndërkohë shohin njerëz të cilët nuk kanë bukë të hanë ose të cilët kërkojnë lëmosh, le të themi, rrugëve krahas një makine luksoze etj etj. Para disa pamjet të Shqipërisë, të cilët janë deri diku emblematike. Mirë, një perceptim unë vetë e kam që shqiptarët edhe për një makinë që mund ta ketë vlerën e tregut 5000 euro, thonë kjo makina ime kushton të paktën 8. Po, Brenton, po tani do shohim po realisht sa vlen makina e shqipt automjeti, le të themi, i shqiptarëve. Grafiki shohim që vlen rreth 6694 euro mesatarisht. Se cili mund të thotë makina ime nuk vlen aq, po jemi te koncepti mesatares. Makina mesatare. Po. Ndërkohë që pasuria mesatare financiare e një familje është rreth 4565 euro, kjo referuar të dhënave të Bankës së Shqipërisë. Pra mund të kemi ça diferenca me ato shifrat që ne folëm, po pak a shumë shifrat të ngjashme. Pra ndërkohë që Credit Suisse për llogarisë rreth 5000 dollar, pra, sipas po na thua që na vlen më shumë makina se sa paratë që kemi në dorë. Po, ose kemi në bankë ose po, në rastin konkret në bankë. Po. Pra më shumë na vlen makina se sa paratë po fizike. Dhe ndërkohë të dhënat për sa i përket vlerës automjetit mesatar janë të kalkuluara nga Drejtoria Përgjithshme e Shërbimeve Transportit Rrugor. Okay. Pra janë shifrat sakta, nuk kemi të bëjmë me anketim në rastin okay konkret. Okay. Dhe në rast se e marrim më makro, kuptojmë që rreth 2.8 miliardë euro vlejnë automjetet e shqiptarëve. Automjetet janë në Shqipëri dhe nuk është pak. Nuk është pak. Edhe për të kuptuar, po mua s'më bën çudi sepse shqiptari më përpara blen një makinë, pastaj blen apartamentin ku do jetoj. Po, prandaj edhe unë thash në fillim që është interesante kjo pjesë. Dhe ato që ne themi në përditshmëri edhe në formë barsaletash me njëri tjetrin, pak a shumë reflektohen edhe në këto shifrat që ne po shohim. Barsaletat vërteta. Po, pak a shumë besoj edhe koncepti barsaletave ka një vërtet, bazë të vërtetë. Si elaborohet rrugës tjetër gjë. Por për të rikthyer te tema, ai 6694 euro që vlerësohet pasuria ose vlera mesatare e makinës si aset, automjetit si aset në Shqipëri, para 9 vitesh, vlerësohet shumë më pak. Vlerësohet vetëm 492 milion euro. Pra kemi sa është rritur? Është rritur ndjeshëm, ndërkohë që
tani flasim për 2.8 miliard euro, ka qenë 492 miliard 7 milion euro. Paka shumë, ose rreth 2.3 miliard euro më shumë, po ta kthejmë përqindje 469% më shumë. Dhe ndërkohë shohim që përpara vitit 2012, pra kemi të bëjmë me periudhën para 2012-s dhe pas 2012-s. Përpara vitit 2012, ai 469 milion euro që un po flisja, mesatarisht përkthehet në rreth 1247 euro. Okay. Pra ndërkohë që para 2012-s vlera mesatare një automjeti ishte rreth 1200 euro, sot është rreth 6600 euro. Pra, diferenca është e ndjeshme, rreth 5400 euro më shumë, ose rreth 440-437% më shumë në harkun e pak viteve, 9 viteve. Po se kam vështypjen dikur blinin dhe Fiatin ose Opelin nga Greqia, nga Italia për 500 euro, kurse tani nuk blen më, blen Range Roverin. Ndoshta është rritur mirëqenia. Ndoshta është rritur tendenca për të bler makinë më të shtrenjtë përpara gjërave të tjera. Po, ndoshta përpara gjërave më bazike. Sepse e tham që edhe ne shqiptarët në tërsi e kemi pak të makinën, ose edhe dëshirën për të dukur në fund të ditës, se makina për te gjërave utilitare, gjërave bazike, shërbimeve që kryen, pjesa tjetër mbetet edhe luks. Por në rast se themi 2.8 miliard euro që vlejnë automjetet e shqiptarëve, është rreth 15.7% e prodhimit të brendshëm bruto vjetor të vendit. Pra thuajse 16% e PBB-së së Shqipërisë në një vit, pak në referuar të dhënave të vitit 2021. Dhe ndërkohë para vitit 2012, makinat ose automjetet zinin vetëm 4% të GDP-së të PBB-së së vendit. Nga ana tjetër, krahasuar ky krahasimi pak a shumë me parat në bankë, edhe kjo, si e ai krahasimi me prodhimin e brendshëm bruto, edhe kjo tregon shumë. Ne e thamë që praktikisht shqiptarëve ju vlen më shumë automjeti, mjeti, mund të jetë dhe motor, po automjeti, më shumë se sa parat që ata kanë. Mirë, Elna, sqarove për makinat edhe për parat, do shkëputemi vetëm për pak publicitet dhe do vazhdojmë prapë në sqarimet. Mi që jemi rikëthyre në studio Intel, edhe jemi duke folur për pasurin e shqiptarve, tashmë jemi në rubrikën 360 grad. Roel, qëfar kemi vendosur të shikojmë sonte në 360 grad? Pasurin e shqiptarve, pra do mbetemi të pasuria. Por në rastin konkret, jemi referuar të dhënave të Bankës Shqipërisë, sa i përket vetëm kursimeve, ose depozitave në bankë. Dhe kur themi depozitat në bankë, ose kursimet që ne kemi në bankat tregtare, jo domosdoshmërisht është e gjithë pasuria që ne kemi, financiare. Po mirë, të paktën të shohim kursimet. Po, ose të paktën kuptojmë tendencën dhe do e kuptojmë në 360 gradë. Pra, sipas qarqeve të vendit. Banka e Shqipërisë i klasifikon si rrethe, po që përkojnë me 8 prej qarqeve më të mëdha në vend, kurse 4 qarqe të tjera, të cilët janë ndër më të voglat, nuk figurojnë dhe klasifikohen si të tjera. Dhe në rast se i shikojmë të dhënat të shfaqura grafikisht, sa i përket ndryshimit nominal, pra në përqindje të depozitave bankare, si pas këtyre 8 qarqeve rrethëve, nga vitit 2007 deri në vitin 2021. Kuptojmë që Tirana është në vend të parë sa i përket rritjes. Pra në Tiranë, në harkun e këtyre 14 viteve, depozitat në bankë, kursimet, janë rritur me 166%. Vlora është në vend të dytë me një rritje me 107%, vion më tej Shkodra me 97% rritje, kemi Elbasanin me 88% rritje, Durrësin me 83% rritje, Lezhë me 80%, Korça 62% dhe Fieri me 60%. Çuditërisht Fieri në fakt, pasi është një qark me i madh, po dhe me biznesin goxha të zhvilluar. Thash këtu nuk figurojnë disa nga qarqet e vogla, si Durrësi. Durrësin e kemi. Jo, edhe një. Thash që këtu nuk figurojnë disa nga qarqet e vogla, si Dibra, Kuksi, Gjirokastra dhe Berati. Në rast se e shohim të përkthyer në
ndryshim absolut, pra në para reale, jo ajo vlera nominale, po diskutim që renditja është be ngjashme, shohim që në vend parë është Tirana me 3.61 miliard euro rritje në arkun e këtyre 14 viteve. Ndjek Durrësi me 0.38 miliard euro, ose rreth 380 milion euro, Vlora me rreth 360 milion euro, Elbasani me rreth 270 milion euro, Shkodra me rreth 220 milion euro, kemi Fierin që nuk është më në vend të fundit, po 210 milion euro, Korça me rreth 170 milion euro, dhe Lezhë me vetëm 9 milion euro, pak e shumë. Edhe pse, për shembull, Lezhë, apo si që ishte Fieri në përqindje, janë në fund e rëndësishme, të paktën për mua është që nuk kemi me minus. Pra nuk kemi rrethe që varfërohen. Të paktën sa i përket kursimeve, depozitave bankare, trajektoria ndër vite ka treguar që kemi rritje. Sidomos gjatë muajve të fundit, gjatë vitit të krizës, po sidomos këto muajt e fundit. Pra është vënë re një tendencë që tregon më shumë, jo kursimi, do të thoja, më shumë besim drejt bankave. Pra për ti, ato para që mund t'i kishim përpara. Ato që kishim po të jastiku, po. Tashmë ja beson bankës që tregon edhe rritjen e besueshmërisë qytetarëve të individëve drejt sektorit bankar. Por këto shifra të Brenton, pra sa i përket depozitave, këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me individët, këtu janë dhe bizneset e tjerë. Por gjithsesi mbetemi te qarku ndërsi, pra në rast se në qarkun e Tiranës rezultoni pari sa i përket rritjes së depozitave ose të kursimeve, si për biznesin, si për individët, është qasja është e qartë, pavarësisht se nga vijnë ato para. Dhe nga ana tjetër jemi një vend që rreth 90% e bizneseve janë bizneset vogla ose më saktë biznese familjare. Po, edhe të vetpunësuar. Të vetpunësuar, pra. Po. Klasifikohet pak a shumë edhe si punë, edhe vetë nga shifrat zyrtare, duke qenë se në Shqipëri numërohen rreth pak më shumë se 1.2 milion të punësuar, ndërkohë që me pagë janë ndjeshëm më pak, pra janë rreth 50% të punësuarve janë me pagë, ndërkohë që pjesa tjetër janë të vetpunësuar që mund të jenë në bujqësi, po edhe në për këto të bizneset e veta, bizneset e vogla, bizneset familjare. Kështu që pa diskutim që ky grafik, po edhe ai që pa më parë, që është pak më shumë e njëta esencë, tregojnë si janë pasuruar qarqet e vendit, paktën 8 më kryesoret, gjatë thuajse një dekade e gjysmë. Dhe na japin pak më shumë atë pamjen 360 gradë të Shqipërisë. Mos të mbetemi vetëm te Tirana. Mirë, dakord, besoj që edhe me 360 gradë e pam Shqipërinë dhe pasurinë e shqiptarëve në kënd vështrim tjetër, duke marrë pikërisht kursimet, rritjen e tyre ndër vite, ne tashmë do të shkojmë në një tjetër rubrikë, në një rubrikë që unë personalisht e çmoj shumë dhe e gëzoj shumë. Është Fan Data. Jemi tashmë. Mirë, tashmë jemi në Fan Data, do të jemi me kolegen Gjorgjina Deda nga Scan Intel. Gjorgjina, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Brenton, mirëmbrëma Roel. Mirëmbrëma. Për çfarë do flasim sonte në Fan Data? Edhe në rubrikën Fan Data, Brenton, do të qëndrojmë përsëri në të njëjtën linjë për cilën u diskutua gjatë gjithë emisionit. Pra do të qëndrojmë te pasuria e shqiptarëve. Te lekët. Pikërisht tek lekët, por në këtë rast do ta trajtojmë në një mënyrë më të thjeshtuar, qasur dhe me realitetin shqiptar, të cilën jetojmë gjithë secili prej nesh në ditët e sotme. Atëherë kam vendosur që të përballë dy realitete krejt të ndryshme. Kam vendosur një shqiptar mesatar kundrejt njeriu më të pasur të botës, i cili është Elon Musk. Po pse me Elon Muskun do na krahasosh ne? Sepse në këtë rast sigurisht që na doli rroga sot ose pas datës 3 apo 5 kur i del disa. Në këtë rast mund të arrim të kuptojmë dy ekstreme të ndryshme. Pra sa të pasur janë disa njerëz dhe sa të varfër janë disa të tjerë. Atëherë, sipas Bloomberg Billionaires Index, Elon Musk ka akumuluar një pasuri prej 229 miliard euro. Çka, sipas Institutit Statistikave, një shqiptar në vit fiton rreth 4.900 euro në vit. Pra, për të arritur në pasurinë e Elon Musk, një shqiptari i duhet të punoj 47 milion vite. Pra 47 milion vite punë me ritmin që po punon sot. Me ritmin që po punon sot. Dhe përpara 47 milion vitesh Brenton njeriu as që ekzistonte. Por ekzistonte një primat i quajtur Ida. Ky voglush. Një primat që supozohet se është para arsi Homo sapiensit. Pra madje ka të dhëna shumë interesante mbi këtë primat, sepse është një nga primatët i cili
është i ruajtur në mënyrën më të plotë. Po mirë, 47 milion vite nga atëherë deri tani, shqiptari do t'i kishte bërë legët e Elon Muskut. Po, por duhet kemi një shqiptar të pavdekshëm për të punuar 47 vite dhe për të arritur në pasurinë e Elon Musk. Një tjetër mënyrë, një tjetër çastje se si do ta përshkruanim dhe do të bënim këtë diferencën mes shqiptarit mesatar dhe njerëzit më të pasur të botë, është dhe siç e paraqitim grafikisht, marrim një hap. Një hap mesatar i cili arrin 30 deri në 33 cm. Nëse pasuria e shqiptarit është sa ky hap, atëherë pasuria e Elon Musk do të ishte sa një udhtim rreth botës 360 gradë. Pra, në momentin që hedh një hap shqiptari, Elon Musk i ka rënë botës rreth e qark. Pra, me një distancë të perimetrit të tokës e vlerësuar në 40.000 km. Qark. Gjithashtu, një mënyrë tjetër për të bërë krahasimin në mes pasurisë e shqiptarit mesatar dhe pasurisë e Elon Musk është diametri një qelize njerëzore. Po mirë, këtë qelizën ne nuk e shohim. Po sepse është mjaft e vogël. Pra, diametri një qelize njerëzore është i vlerësuar në 100 mikrometra ose 0.1 milimetra. Pra, nëse pasuria e një shqiptari do të ishte sa kjo distancë e vogël, pasuria e Elon Muskut do të vlerësohej sa distanca mes sheshit Skënderbej dhe kombinatit, e cila është mos më lidh gaboj rreth 4 kilometra. Po sa duhen, sa qeliza duhen për të shkuar nga sheshi Skënderbej dhe kombinati? Pra, këto janë saqë është diferenca mes pasurisë. Këto janë ekstremet mes. Diferencë e pamundur. Një diferencë e pamundur, le të themi. Ky krahasim nuk bëhet për treguar se sa i pasur është Elon Musk, sepse të gjithë e dimë sa i pasur është Elon Musk dhe kohët e fundit ai ka qenë kryefjala për shkak të shumë lëvizjeve që ka bërë me Teslën apo me blerjen e Twitterit e të tjerë. Por kjo bëhet për të kuptuar se sa i varfër është shqiptari ose e thon ndryshe se sa i madh është hendeku mes pasurisë së një riu tepër të pasur që është Elon Musk dhe pasurisë një shqiptari mesatar. 47 milion vjetë nuk më hiqet nga mendja. Madje, jo dini që unë kam qefti për kthej gjithmonë minutat në legë dhe legët në minuta, një fakt tjetër shumë interesant është se sa minuta i duhet një shqiptari për të arritur atë të cilët Elon Musk e arrin në vetëm një minutë. Sa i duhen? I duhen plot 40 vite, që përkthyer në minuta është shumë. Pra, atë që Elon Musk e fiton në një minutë, ne na duhen 40 vite punë. Pra, për të arritur një karrierë të tërë. Një karrierë të tërë. Elon Musk fiton gati 200.000 euro në minutë, ndërkohë që një shqiptar, të mos gabojmë, fiton vetëm 4.77 lek në minutë. E pamendueshme si diferencë. Në varësi të shteteve të Europës, pa dyshim që ka diferenca më të vogla, por duke marrë parasysh pagën neto mesatare në Shqipëri, arrim në këtë konkluzion. Pra që një shqiptari i duen 40 vite punë për të arritur atë që Elon Musk e ka vetëm në një minutë. Mirë, Gjorgjina, na ngrite shumë pikë pyetje, sepse tash jam duke menduar atë 47 milion vjet, jam duke menduar si arriti Elon Musk të bëjë këtë pasurin, jam duke menduar sa distancë ka nga sheshi Skënderbej në kombinat, kështu që na dhe dhe pamjen e pasurisë apo të varfërisë të shqiptarëve. Faleminderit Gjorgjina Deta. Faleminderit juve. Faleminderit Gjorgjina. Mirë miq, me Fan Data do donim që ta mbyllnim. Besoj Roel sot i prekëm temat që mund të preknim përsa i takon pasurisë shqiptarëve. Pra pam hendekun e pasurisë ndër vite, pam zhvillimin e pasurisë përsa i takon kursimeve ndër vite. Pamjen 360 gradë në rrethet të ndryshme të Shqipërisë. Besoj që i prekëm pak a shumë të gjitha dhe e tham pak a shumë atë fabulën kryesore që jemi me prona, por jemi pa lek. Dhe kjo është pak a shumë ajo që të tregojnë shifrat. Kudo që ne t'i kapim, kudo që të shkojmë, kjo është fabula kryesore. Unë kuptova edhe një gjë tjetër. Ma quaj interpretim po të duash, por mua më duket se kemi më shumë para, po nuk do të thotë se jemi më të pasur. Po, këtu pa diskutim, që fakti që shifrat tregojnë që kemi më shumë para, pa diskutim që do të thotë që nuk kemi më të pasur. Për shumë arsye, pra unë e thash dhe më herët, inflacioni e shumë gjëra të tjera, lëvizja e paras ndër vite. Por mos flasim edhe për periudhën ku jetojmë sot që me çmimet dhe sidomos me karburantet që kanë prekur nivellet shumë të larta, të frikshme deri diku, pavarësisht rënjes ditëve të fundit, jemi një situatë krejt tjetër. Mirë ishim edhe sonte në Studio Intel, do të juftoja që të vazhdoni të na ndiqni si çdo tente në orën 20:30 me mua Brentonin dhe Roelin. Natën e mirë dhe miru pafshim. Natën e mirë.